Shqetësimi për manipulimin e zgjedhjeve tashmë është evident dhe kësaj tremben dhe vetë partit brenda koalicionit qeverisës. Kështu shprehet deputeti Partisë Demokratike për qarkun e Durrësit Iglicara për Ora News, duke reaguar pas deklaratave të ministrit Lefter Koka, ndërsa saktëson se ekziston një strukturë mirë organizuar për manipulimin e zgjedhjeve, ku janë angazhuar dhe segmente brenda policisë së shtetit në bashkëpunim me grupe kriminale. Unë vlerësoj për guximin që tha disa të vërteta, por Partia Demokratike ka 3 vjet e gjys që artikulon çdo ditë krimin elektoral. I tërë qytetit Durrësit në këto 3 vjet e gjys ka par krim, ka par kanabizim, ka pas trafik si asnjëherë tjetër. Dhe kjo nuk bëhet pa mbështetjen e aktorëve të kryesorë të kryeministit Rama, të ministrit të brendshëm dhe të kryebashkiakut zoti Dago. Me këtë rast, edhe Cara akuzoi kryebashkiakun e Durrësit për vjedhje tenderash dhe abuzim me projektet. Kto para do të tenderohen nga zoti Dago, do të vilen dhe do të por ato janë parashikuar sipas tyre të përdoren për vjedhjen e votave në 18 qershor. Për Iglicarën, lufta mes PS-s dhe LSI-s mund të favorizoj PD-n për të bërë faktor. Ato e kanë luftë të brëndshme të tyre, siç mund të ishte dhe një luftë të brëndshme brenda fraksionit të djathtë. Partia Demokratike ka vetëm një qëllim, që të dalë forcë para politike dhe unë besoj shumë që do të arrijë. Komentet e deputetit demokrat qarku të Durrësit Iglicara vijnë pas deklaratave të ministrit të mjedisit Lefter Koka dhe në studion e lajmeve të Ora News, ku pohoi se koalicioni PS-LSI ka nevojë të rishikohet.